Fansat e dashurisë së Borës dhe Donaldit të mendjen këtu sepse ky i fundit ka një mesazh për ju. Të gjithë po spekulojnë se Donaldi po kërkon një rikthim me Borën, sidomos pas këngës së tij të fundit Nuk je, ku fjalët i përshtateshin historisë së tyre dhe deklaratës së tij të fundit ku shprehej se i ka kërkuar falje dhe po pret ndihmën e diellit dhe kohës që Bora të shkrihet. E fansa që urojnë një rikthim të tyre janë të shumtë, madje duke hapur llogarinë Instagram me emrat Bora Donald. Një video ku renditen gjithë këto faqe, Donaldi e ka postuar një Insta story duke i falendëruar të gjithë. Po, një familje e madhe, ju dua, shkruan ai.